Unë shohë palë që janë stoige në qëndrimet e tyre, janë të pa negociushme atë, atë ajo gjithë që kërkojnë. Do me thonë, asë nga palët nuk e do realisht bashkimin. Se po të adonde, do të akshim bërë. Edhe kjo pritje që është një pritje për mua idiotë dhe pa kuptim se do vazhdojmë, do flasim, do takojmë, do... Qarë qar do takojmë? Për qarë do flasim më? gjërat kanë folur, shifrat kanë folur. Uh shikoj një qorientim total dhe një kaos brenda grupit parlamentar, fakti që ta kohë në të njëtim vëndë, në të njëtim kohë nuk do të thotë asgjë. Të gjithë janë në pritje se qëfar do ndodhi dhe tuan që kjo zgjidhje të bëhet në një farë mënyre ex makina, do me thënë të vi një Apollon, se që binde në në tragedit e lashtësis, ose të vi një ambasador amerikane dhe sërish të japi një urdhër apo të japi një zgjidhje. As kush shof në këtë moment, nuk e do bashkimin. Dhe nuk e do bashkimin për arsyet të ambicjeve të veta personale që janë të jetë oportuniste. Shikoj gati një duzin deputetës të grupit parlamentar që flenë dhe zgjohen me ëndrën që në erdi dita të bëjmë i kryetartë partijës demokratike. <gjohen> e vërtet është të kjo. Me zi presin që Basha dhe Berisha të hanë kokën e njëri tjetërit, ose të marin njëri tjetërin me vete, kur të populli dhe kjo vira dhe. Ma di disa prej tyre, e kanë shfaqër dukshë mërzitjen Shof, ndo njëri që bënde, sa unë shikoj dhe gestikulacionin e trupit i Zoti peka në parlament, më shumë për shumë, po të shikosht, po të t'i them pastaj e mratu, kur t'kemi pushimi reklamën, disa për i deputetve, mund të thuar është dhe publikisht, dhe deputetve, jo se është që shtje psikologie, bëjnë gjestet pa kontroluara, kur del dhe flet berisha në foltora. E, në gestikulacion e trupit njëri u kuptojnë gjërat që nuk thuen. Pra janë në dëshpërim disa për tyre që ti bjeshkun. Që që nuk palet nuk do bisedojnë fakti që Zoti Ali Bejaj ka apeluar vendimin, do të thotë që qështjen do e alën totalisht gjykatës. Absolutisht që nuk do negociojnë, absolutisht që nuk do, do bëjnë brapa, absolutisht që përveç gjykatës janë duke bërë dhe negociatat fsheta me ambasadën Amerikane dhe disa prej tyre vazhdojnë kontaktet e, në, në në banak me ambasadën Amerikane. Dhe presi si që thash këtë zgjidhjen ex-makina, pra një zgjidhjen nga lartë, sepse pikër janë të pa për të marrë vendimet deputet të kastruar, të cilët edhe sot e kësaj dite, vazhdojnë thonë, po ja shiko se ja ta një do presim, ja, se, ja të shikojmë që shdo bëhet, po shiko se pff, mund të jaj me këtë, po mund ja të po jaj me këtë tjetrin. Pra oportunizmi në partinë demokratikë, më vjen keqë e them para së dita Lizotit dhe, dhe në këtë studio, ka arritur kulmin, ka arritur kulmin dhe ka arritur në nivele që dhe Machiavelli do t'i kishtë e zili.